Përinë youtuber, a kujen e kemi era, mirë se erdhet në Gamecast TV. Unë jam Etsi, jom të lujsh su me Dritin edhe me Shukin. I kena një tre mapa në playlist, nisëni. Nisëni liresh kundër imunis. Ishtë më stja undin. Disë të Dritin. A do në mu shtu jo e? Ka shopim. Health stream. Bëllu mundove, po s'kem qka me të bo. A, në bëllu, bëllu që ti në pak të shtiva. A, në bëllu mira shtu. A, në shukin, jo pravi. Ja. Slipstreami u përma. Slap. Ndjeri ta. He, bomba, ha? Ko shpo qënë bombe? Se di unë e jo. Ti e ka qënë. Pasha zote ti e ka. Kërsita. Hej. Zdu me luq, kërsita. Shtiva shukin. Gjetash. Ku o shukrija? Mama, zhuni bombe! Pasha zote që më ka gjuni. Shuki po gjuni. Ja për një shumë du të mi japë që ty. Jo se për rrën. Sërëzisht e kom. Jo se për rrën. O shuki një shumë më në burë. O sërëzisht e kom. Qere, merci. Pa i kur sot jep për shumë ta dit. Po unë e të shyva. E ndrejt, në dalë tash. Më së më forë e ti shtu. A du të gullë ta. E qëtu jep për shumë, merci. Jo, këtu du të mi jap pak. Më së bëllas kësë shuki. Me rajt njerën. Ti krejti i bon me kast. Falni që së mundën i me pa. Falni. Po. Prek që ty shirë ma shpejt. Kuku. Shpërfej që a jongë i laudu. Bon me ile. E, së kam gretin e te. E, së ki jo stres. E kështë. Oriz? Oh shit, unë gulla. Oh shit, kuku sa zërë, ka që tu, ej. Qysh? Ku, a shita, e ngula. Shuki. Ade. Kape shuki, kape plumi. Ade, meci. Mo, touch! Touch! Cool. Kape shute, ti e pa ndryshet. Sa interesant, ka shumë fare fort. A kom thonë se kur të në gjiroj une, dalë i trepi. Ki thonë, batë. Allo shuki ta galloti, qa shi dëpë? Mo bre. Ngulla, hajde se mund një mu kalli ngulla, qa shuki më rritë. Nese kini pak më shirë, nese doni, krej pak nese më doni duoni me prej. Digoni, qa, ngulla. Digoni, duoni me prej se s'po muj mu. Qa, e shuki t'posht, ta posht. A e vesh ku lërgë? Shuki, më slip ljuft, shuki. Më slip ljuft me Ameriken. E, jeni shku lërga, nuk është shkretja. Një Kosova, unë jam Amerika. Shku Kosova me Amerikan, ku s'ki janë. Më zbajgarë me tri blinë da tënë me mujtë Amerikën. Ta kam rrasë. Qa o morë kjo mapë kështu? Sime pështime. Ma përshë barë është. A toni një shtua? Ta e da ma anena. Shukja për të mirën metis. Ja, i pëshela sytë. Kuh. Qa kjo mërë vlo? Posht të ra, jo ndel, to o ama të vera. Qësht posht të qene dhe kjo ra? Qyre posht të bira, jo ndel, meci, posht të bira. Par bire mërë vlo? A do të me shku që tu, vlo? Posht të po bira. Youtube po një hile. Këtë je bëj gjemi hile. Posht të bira. Ku mërë posht ju me dhe une mërë vlo? Qe, e të qane në backi. Kryva. Kush është ty me buktu? Po, une. Hajde. A, Salah pa e në qëtu mërë djallë? Point to point është, my friend. Ja, a jam i pari a i dyti, Allah. Mo! Shuk është i pari. Shuk është shpecia. Aha, ju ko këtë këtu. Të kjo valroj di këtu. A, ju e kini luj që t'luj, e. Kjo nuk është e drejt me mu. Ah. Ja. Putaj! Që se me tja një zi me shajt. Puna so mirë. Puta të shajt mërë burë. Po e ka dito, bat. E ka dit që ta ka vjen i nati. Ta e dit i që ka me hu. Ja. Po se thanë vidi të në, ka thanë. Po, e kom dit, po. Po e vidi për mu, ka me hu, po në, a të në dull 3 heri pari. Shuk viti i një cari. Po s'ma po me hile, hej.
Hajë more Shuki, qëfar baksuzje, po kush të boni që ka që baksuz? Po pa jem! Që shëkojam një a i mut? Po të ka po mut! Më shi ti goja, s'deshta me thonë, se e da e maj vjetë, tu me pas respekt për maj vjetë. Më falë Shuki! Hajë po s'pani zemra, a i ka betnia? E drejt, gullu pak e ndrysi, s'është e drejt kjo që e tu bo ti. Nuk është e drejt kjo që po bën ti. A do me të prit, bat? Qa? Nuk o kjo, qa? Nuk o kjo, jo, më sëm prit veç nuk o humane. Qa po të prez, bat? Nuk o humane, jo, groj. Sëm që e me prit, të na me thonë, jo, kështu e ashtu. Kom prit, jo, jo, që shmo zloj arova që qek pojintin e ka përceva. Po po shte ki qek pojintin, be. Stamo në bat, tu të prit jem. Qek pojnë, groj, bat, groj. Jo, bre, tu të prit jem, as po shte që nola. O, më sëm prit, po groj. O, hiq. O, unë ta shnolla edhe e do shukin u m'kallun. Zguzon! A, unë ise. Arë. U, që shumë bulli. A, e kom dit. E kom dit. A, t'ka prit me bombi ash? O, Samir. A, u, bulli. A, pa velon që më shme ik, a? A, pa velon... Që më një me ik, a? Oh, që ku beta, ope? Shuki... O, shet, pështu? O, ngulla, jo, pështu? A, ngulla, me, pështu? Fejen, shpejt fejen. Qa o bo kështu? Shujta, shka o bo, o bo. O, ka vjen i volluraj, dej. Në gjithë në to. Se, Shuki, pëse po gjojnë, opur, më gjoj. Mare, së gjojta. Po, ti e në gjojnë. Mas vet nuk jom ka di që shukum ka luqë qëto. Më shpa pom... O, si qa kjo ba dhajnë kështu? Qa... What in God is this wall ride? Hajde! Se ma bone me tire... I pari, bravo! Tire... Tire na kipo meci! Pse, ja... Papa, të prita! Paran, paran! Ajgo, edhe... A o tu arti kush? Më ti prit ti mu me myt! Që ti ka që ti me... Shuki, ki më ngull! Ja. Ose DNF, një në po! DNF! Jo! Qka jo? Hadë marrë ma shpejt! Hadë marrë ma shpejt, që ku mos në shumë! Qa e kaloj, nuk ngull, apë shë! Ka qit na i min që aty e ota shuk i prit. Qa tje e kom qit? Jo, bre, s'ka qit, jo. Ej, e pita, e pita. E hongër DNF, valon, e hongër DNF. E hongër DNF, pasha zotën e hongër. Jo, mos pa po me hile. Ate unë u këthy me këtë garë, tret me teni zeqa. Pse vlo gjesë në fillim? E kon dit që me ofrotu të. Aaaa, e ndrejt e ki lujti që t'map, o pjesë. Pashal, oj njo, pashal. Qyqe, mos, asti zo. Zdo, bo, mos. Asti zo. Po aty vet ke ofrodun e fahiri e rivita. E qko kjo, lo? Mount Goddor, kjo si challenge. Qyri shatorat këtu e të flenjte, grati. Ka mu update si kur, ka kanë tëk. Pse nuk the që është ofrod mërbur se se lidzova, u duft. Mon Gordo, në tash vur Mon Gordo. Ani adin qka mu bojmë, po lujmë bashk për i krymë treta u bo. Qka mu bojmë? Tret bashk. I mojmë checkpoint, ati. Edhe? Shukja, e ki dit se bon edhe trup kështu. E? Bravo, a e ndriti ko ka tu me pastru rrugën. E putes! Ik Shukja. Ku që shrutullu Shukja? Shukja, ik! Hihi? Tut një orë marrë botë është qëtë. O, nënën. Qëpar gjalli ka pjellë? Shtyni, pash zote që shtyni, bre. Qënkile. Për një mekë, si budon për ngojnë a kretë mas një checkpointit. Që s'pën hapim vlatove ka një checkpoint? Ka, mërë vlatë që këtë checkpoint, qëvar ma për jej. Qështë të kreshit ma? E, për këtë ma për jo jepi. Dorën se 1 milion herë e një hypën e përponë që dhjotë. O, e ndritë më shtyve, e në martirë.
Edhe unë, ajë, se edhe unë e lash, bat, qa, hajde. A rrave kishtë e promua qish? Ti shko në off-road, tu kishim shtu, bat, se shimra kërkosh. Mo, para me do shuki këtu në mytë shuki, a di pëse, se ti unë gjithë një milion hera e ti në praktisirë në mytë. Këto kërrug t'i kom unë ekspertizëm. Mo, bjesh katar është, bat. Mo, tak. Ro, shë dhe në. Edhe shko ma ke qikina dy lopa. Mos boj gore. Edhe 34 checkpointa me shku të lopi nëmër 2. Da si ta shmi vlapi në porën? Shku të qënë 2 lopa, 3 jën 3, 2 mën Numër e 3. Mosë më lodhë një me qëtë matë ma shumë e. Mosë më lodhë një se diqa 3, 3 jën Nëjnë 4 kokani. Mosë bërë e gore që 5. Ej, këtë matë nuk po pajtona me juve. E prisha të një zeqin. Hajtë mërë si ki porë e lëmë. Po një me i kom e me... Qënë të pangollit, qaj që pi mytë njerësit në pare. Me pare. A jeti qaj. Vrasi si ma i mirë i në botë. Qka pi qëtë me vura ato video pa lidhje me konë si ti s'kësh rabo video kërë. Qëfar video dhe? Qa si video pa lidhje burë të mytë njerës. Dhe pi inspiron njerësit në mytë njerës. Gjinja, kush është vrasës? E, doni me prisa, shpërni me, doni me prisa. E, 1000% ka bo gëtoja update map, që to si në kun. E, duheni me prisa, shpasha zotën kom ju re kur t'ju shoha. E ndrit t'ju nesër kom me tre, e nëse nuk mbret e shukin me t'istenitin shkurt nëse shkoj atje në prisa kom me re, nëse nuk mbret t'istash. Që dhe me t'prit, që dhe me t'prit, a përm tënë që ki ma bleni pull t'ja limi. U kry. Qa për t'pres? Ajo, s'po ket ljarë, ga? Po, vëlla. Qa për t'pres? E, t'jot e në t'pres më burë. Shuki prit më subo asi, më subo dhe askut. Ole, shukin s'ka kartë bre burë, se ava i ka qef me fitu. Po një me gjerë, dhe e ne burë. Shka këptim, hajt, hajt, qëka shukin si për në alë? Hajt, hajt, qëka shukin, hajt. Të ti më zojmë. Unë i me zojmë shukin, hajt, qëka, hajt, qëka. O, në drit, groj e burë, në zene. Ta shemas, ta shemas, groj e në zene. Ta shemas e ljujmë unis, to për para. Gore, adin të na presim një minut. Po muni më mëzën, po muni më mëzën kësi gara që jëmë profeve. Unë së mëj me të mëzën, unë për kësi gara në për mali të api dorë burë, zë të i mali tje. Që e të bojnë drek, a du me të nivu më që. Jo, kësh të urëzit në dili, ka të nërpish. E ndret, a të ju të regojmë shikuzve drejt. Po, bre, kaldoj. Para se më janis kësaj mape i tham atë shukin graj i pari, na shkojnë. A, nëse, nëse, nëse. O, që shtu e ndrit? Po, shkolla, topi se ljumë. Ta, e mësta... Që kam dosë ase qëtë për deli fundit për në alimit, blok. Po, dhe... E, sa ma dhe që t'ma... Shkam del ti i pari, se na shumë t'fur, bur. Që t'ma kena ton del ti i pari, po. E kena ljumë, dosëta. Që si rani, e kena ljumë, shumë. E, dhe e vetësa para se mja nisë, sa. Se na juve mune mjë rajtë, për zotin që mune me rajtë. Ja, e vetësa, lemni bur se... Po muj me duru më gjithi më ramë ti. Po sa dhe Ramizje tha, ka thonë nëse hup, s'ka me të prumë asë maus. Maus, 50 euro që bon kështu me vle, ka 30 euro të jashit. Kjo është diçka interesant. Kër s'dil me lujtë sanë, s'dil maus. Kërja të e lani pari ti. A do li pari po është zote. A du me unë rrëm të në... Qashtosh? Ma u si kustin me duj. Qashtosh? Po na aji na fitoj qashtosh? Si njës të përnër mi u leni pari me dalë? Qo ka bon mërvla shukje u këtheve, a? E vetëm fëje prekje dhe dalë para e mritit. Përni me, a? Po? Haj. Qa, e mrit. Po e mrit edhe ka bon aji gare me leve këtë jala. Na mytja. Mriti, qa ka kjo, e mriti për mas t'i është. E di po kjo. Sa pas ka ik? Qa, 27 sekunda u i, kaj. Ani, a di qka, kjo kete une qëtu. Tu mështy. Ej, shuki, kjo arru me marrë që kuajtin mëre? Jo, mëre, më këthy të meci, mas te ku prek fren, kjo më rinjava aty të ti. E, ty të shtyva në mërë. Hajde, se ju më zot, ashtu ne, ju më zot. Ajtë parë, jo, ma? O, ta shi i pari, se ju këmë pak fore. Aaaa, A të thamë për shuki dhe një pari fillin vetë dhe zhërgurë, pëse? Ka po, nasu nisëm se të thamë ty. A pove, ta në shmetë në tha nisëm. Nisëm. Puta! Teni zeqi, pëse s'mora me i gjipë. Njerëzit e dinë shuki se meci në tha ta në nisëm. Aha! Na pritëm, në t'lam ty mu nisë t'i su nisë, që ta në meci tha nisëm.
ku. Na da se ju jam tu afrune, ish mos e undini ju dyve. Shuk i bur shumë i dat, po ndihmë të bur. Mëra çaj çaj. Dosta, dosta, dosta pengucin pak shukin se kena ja ran. Çarosh posht. Shuk i ko, ja dhash ti mundsi shuk i të ndon. Çfarë mundsi? Që si mali shuk i kur dush të zë. A zënë ti kryej i pari pac. Le ti çka folim na. Kadale, chill. Chill? A i sigurë, Shuki? Tash u afrova pak si shumë edhe une me juve shtu. 27 sekunda, aljarg me e jema. Qysh mor vla 27 sekunda, ti e e në vetja? E në deti. Po, besamiri ki tash edhe ma shumë. Eci! A i dyti jo muna, tasha? Po. 19 sekunda, i dyti. E në drejta, dole ti i pare, a? Po, dola. Shuki, atë ju të regojmë drejtën këtynë, vese kur janë njësi video e thamë të talojmë në drejtin me kryu i pare. Kësa keshë dhe e drejti, qa shukë? Shuki, atë ju kalëzojmë drejtë. Atë. Kalëzojmë drejtë që thamë, që thamë, që mërësi me koni treti, jesë i dyti. Para dhe kësë. Se tha, se ka thonë video të unë, s'po ka qirë tash me dojnë rëmë. Se ka thonë gjerë, sa... Po kam qërë medali pare, borë. Po më vjen pare, gjerë. Qërë, ku më dojnë Shuki? Po dhe, tash për ki që medali rëmë. Që kë Shuki fort më shtyti që ta shëjë. Po gjerë shumë një afru. Ku... Shukri? Jena afru, ko gjerë veç? Këtu, por u të lohët kjeri, mërdjallë. Po këtu, zotë të vërë. Po të këshë i marë afru, dhe shdojnë video 14 minuta. Shpa dakle dhe mene teni zeqa mi provu në përshë të kjo testi full teni zeqe. Se treti kem, a? Ola. Edhe ma api shumë i madhë morë burë. Ola. E pas ka zgotë, në pa ditë e kësha bovi që i lapë. Që me dy rote e më të igra. E pse u abitër ti i bone 17 lapa. Par në dhe një lapë mas këti është. Para me ndoj ti tash që është mu kam su gishti nuk pëmboj në stop nga zveq ka pak tak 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 tak. Po dhe a ki do në telefon a ty posht. A ty posht. Tu e kru. Preje. A ty posht. Ma bite tash urut lovë. Inime më spalt se Shuki zgudzon me mësuk si fjallve se i ka thon babi. Edhe na mizi i ka thon. E na ki i këshum. Ashti vogël Shuki zgudzon me folë si fjallve. Na ki i këshum. Mo, mëre! Go, go! Ade me ci, mundër, se unë rrugë o petë. A ke mujtë që ashtu me bo, a? Qka pas ke mujtë me bo, ej! E se kem bo, a? Ja, se kem bo. Aj, e ndrejtë edhe ti. Ku, qa pas ke... Qërë Shuki! Me shtanë të miso të erda. Edhe shkova me lak kjerim pak. Ku qëfar mapi e... Du me ndalë vibracionin në gjestik se në mjë t'i burë. Du me ndu se për një me. Nëse kisha pas... Hajde edhe pak. Ku mo? Gurt, nëse kisha pas në veshk e li resht kisha mujt me thyr me qëta gjestik. Të drill. Ku pëtën? Ku pëtën? Dalë është rrasë shukin zëna me lonë. Are, kjube dalë. Dëllë t'ja nej, patë, dëllë t'ja nej. Dëllë nej. Qashtë? Rrështë shka. Shka më bani? A dhe më së të lukë. Dëllë atë tona ti për para, dëllë. Ajë tungë. Ajë të rritë tungë. Mështë më bërë që hile. Para neve e ka marë. Po të? E, i be fora të mija. Fine finish. Ka bo fora i ty. Finish i dyti. O, qërë njeri me Zeki u dola. Zeki zënë përna. E, veç më së shtyni, o bo? U bo. A, mirë. E, kështu pa irin e se shtym në njënin. Skotar, që për shambull si ku Shuki që për shtyti. Pat, jom dhomë që të e lypë shportën e përlogit, brem. Shuki, më si kemë ngërbërti shportën e përlogit. Jo. Se, a e konë të kjo, a? Ajde. Ne dhe në klasë.
Kom qo profesoresha si kryetëstar, kesh? E, a di qka puna për e te? Mos shtyni se se kena bo që shtu buru në pëja olëshoj rrugën e... Droga i ka fojt. But, po qom profesoresha si kryetëstar i klasës... O, ku qitni? Po ma ban qufshi e klasën, aden? Po qona, ja bona ku shporta, po ma ban profesoresha s'di, ka o shporta. Ku po t'i kthera një shokit, po t'ja pëj... E, ka amin granit, granit mos t'i kongur për t'i shporta. Ka njës për klasa me kjerë. O, së shtyni se mërë të lutej. Aaaa, bët. Mos pa bo me hile. Kus duri pari? Diet. O, diet, a, kjo dis për mua. Këto e pranova si kur dis, stash. O. Bet si po bo me ti. A ty kalzojmë, se s'pan. Ajt, kalzojo. A, sa par, sa her shuki për kishen para ata, a, nukët. Na e kena bu me fjallë me lunë pak shukin. Kjo është pak e drejta, e kësaj për s'kem qka me bu. Dhe vetë i stafë të neve shukin. E kum lunë bre, e kum lunë që tu një cupë mund të hanë shukin për përsi kjo kërti. A e eksplodu tuna? Që e kam shtirë me bo prere e mordion. Uuu, qëfar gjon për qëta shi? O ti... Po kujtu e një... Se ka hongëron ti! Po kujtu e një e që përre ka 4 orë ullum. Aj... Vesh t'u kjesh. Edhaj ka 10 sekonda. Po... O, shit... A do në me bu me të shtyve a ju? Jo bre! O! A dyta? Na të zoni shuki! E, ki bore s'pa unë ma shpeki si kur unë, s'bënë qëto, s'pe pranej. Jo, e pranon, e pranon. Ma, s'ki qore. Ma, tas! Shuki, a i gore. I tretjo, shuki, brate, mos më i vna se, vesh për t'guci. Ja nëmë të kom. I tretjo me... A për një shukin? A shkuta? Shutki! No shukin, no party! Që mëre? Që paske ujtë dhe bo? Nuk bon kështu kjo. Nuk bon kjo map. Kjo map nuk ka shansë o me bo që shtu që. Zdu, po dalë pikerit. A bon me dalë pikerit? Po ban, kjo jën kom. Kjo ta fru i shlajf. Më rikverës du me të ty. Një sekund të fundit para se me unë gërë DNF, ku me kryu. Haj, të afroj. Haj. A mu i me të zonë sekund të fundit? 9 sekunda, 8! A, që? Që është mërë vla? Shok, më mërmendje si ju ka pëlqy që kjo video, mësërë me bo share, like, komenta dhe shijem video në ashme. Sa da së të mja njësë.